Ndoshta për me kuptu dashninë time, po edhe krejt gjeneratës time për këtë shtet, duhet më kthy atje në krahinën socialiste autonome të Kosovës, kur e imagjinojshim Republikën e Kosovës, edhe mendojshim se sa jemi na gjallë, na nuk kemë mujtë me përjetu ato, atë pambarësi. Ndoshta kjo e ilustron mas miri çfarë emocioni ka mune sot në 10 vjetorin e këtij shteti, kur kam menduar që jam shumë njeri me fat që pata mundësinë me përjetu bile edhe 10 vjetorin e këtij shteti, dhe e patëm privilegjin me ndihmu këtë shtet edhe themelimin e tij. Sot 10 vjetori është një gurë sinore, është një shaj kohe e cila në ndihmon me kuptu se çfarë rrugë e madhe është kalu me mri sot ku jemi. Por njëkohësisht është edhe një moment ku duhet me reflektu se sa shumë nuk është ba dhe sa shumë na pret me ba, dhe po them edhe herë e kemi gjithë bashkë privilegjin me vazhdu ndërtimin e këtij shteti. Unë vetëm du me ja uru qytetarëve të Republikës së Kosovës, të gjithëve, shqiptarëve, serbëve, bosnjakëve, turqëve, romëve, këtë përvjetor të madh të shtetit tonë të përbashkët, të Republikës sonë të përbashkët Kosovës.